Potencu, e kam potencu edhe këtu te ju disa herë, që është cikël i dramave të tij. A thojke nuk hi në sallë me 81, 82 deputet, me LDK-në. Po. Tash a po tenton me ofru zgjidhje me LDK-në. Domethënë edhe me PDK. Po edhe me po flas po. Kur thojke nuk shkoj me 81 82. Unë vyj në 86 87. Po din ti që s'ka bo edhe me dikën tjetër. Ë, domethënë ka kontradikt. Në ato çka ka thonë ma herët, çka po thot tash. A thojke që kryetari i kuvendit u kry, qeveria u kry, tash flasim për president. Jena pajtu, këty te ju e kum potencu dhe kum thonë suksese nuk e ka të faltë, e ka të fitune. Prej rezultatit zgjedhor. Nuk janë tema. Nuk po flet për presidentin, po flet për kryetarin e kuvendit. Përveç për kryetarin e kuvendit, po flet edhe për qeverinë. Pra, dy tema, të cilat ka mujt me i diskutu me 5 janar, 20 janar, 10 shkurt. Me 11 shkurt është konstitu kuvendi, është votu qeveria, 11 përkatësisht 12 shkurt. Pra janë dy tema, dy çështje, të cilat është dosht me i diskutu paraprakisht. Lidhja Demokratike, po dhe Partia Demokratike ka qenë e hapur, ka ofru marrëveshje gjithëpërfshirëse politike, ka ofru vullnet, nuk ka pos vullnet prej forcës kryesore politike, që ka mujt edhe qeverinë, edhe kuvendin, kryetarin e kuvendit përkatësisht me konstitu pa neve, ka vazhdu tutje, kur e morë te çështja e presidentit, ne i kem pos shumë publike qëndrimet tona. Dhe tash a po pajtoni që kem bo mirë që s'jem gut me fol për emra. Çka po thot? Le të ma gjen mu opozita një emër që i ka ma shumë se 318.000 vota. A mundeni me gjetë? Qysh i ka Glauk Konjufca? Mundeni me gjetë një? Po mundu me gjetë një. Kush është? Albin Kurti. Po një mundu me gjetë. Po, të më thonë, është komplet dramë. Komplet është dramë. Komplet është tallje. Komplet është tallje. Po qytetari i Republikës së Kosovës e din edhe e lexon njetin kush po bën drama, kush po do me e çu vendin në zgjedhje. Duke i pasur parasysh gjitha këto, ne i kem pas publike qëndrimet tona, kem fol për marrëveshjen kuptim të procesit me u pajtu, që edhe kandidatët edhe kundërkandidati me qenë të propozum prej Partisë Demokratike të Kosovës, kem qenë hapun edhe unanimisht mbështetës për kandidat konsensual që ka pos me derivu nga familja Jashari. Kandidati, kundër kandidati, ju duhet mandej edhe kryeministri dhe kuvendi, merrni krejt mandej. Jo, jo, po flasim për çështjen e presidentit, po çështja e qeverisë, çështja e kuvendit, janë tema të mbyllura, nuk duhet as me tentu me i hap. Është veç me po zhvendos vëmendjen. Po pse, ndëgjo, pse ju jeni kundër Glauk Konjufca të jetë president i vendit? Se nuk bën tri institucionet me qenë të kapura prej vendit, apo prej një partie, apo Na... mirë që dy po ta liroj pozitën e kryetarit të kuvendit. Jo, nuk është pozita e kryetarit të kuvendit, është temë e kryne. Nuk është temë e hapne. Po e po e çel. Po, po sër, nuk është temë që çelet. Po je i madh dhe i çel bre. Po, apo dojna me bo zgjidhje, apo dojna me bo drama? Jo, po dojna me bo zgjidhje për me mos me shku në zgjedhje. Po nuk është kjo forma. Po formën e nuk e po, mundeni Arjan me përcaktu ju. Jo, nuk e përcaktojna formën. Po propozimi i qëtij që i ka fitu 51.1%, që po të jep që të Na prezentojna qëndrimin ton, Ermal, mirë, mirë. Mrena fuqisë tonë politike, po, po, në rregull, shumë transparent, shumë korrekt. Në rregull, në rregull, mas një procesi, po e kuptoj, mas një procesi mrena organeve tona drejtuese, na jena 22 vetë. Janë edhe 98 deputet të Kuvendit të Kosovës që pa neve mundet me e kry këtë punë. Le të kryjnë pa neve.